Dhe tani do të shojmë një takim shumë të veçantë me disa persona, po ashtu të veçantë. Juftë të ndiqni insertin, ndërkohë që bashkë do shihemi pas pak në pjesën e tretë. Kafenet janë një ndër vendet më të dashura për shqiptarët. Në kryeqytet, të gjithë kanë mundësinë të marrin një shërbim unik, ku pjesë e stafit janë edhe persona me sindromën Down. Me kameran e vizionit të pasdites, ne ndoqim nga afër se si funksionon puna në këtë lokal. Amelia Kormaku, një vajzë 21 vjeçare, është pjesë e stafit prej disa vitesh. Ajo ka zgjedhur të mbush ditët e saj me angazhime, në të cilat ndihet e lumtur dhe e përmbushur. E qeshur, e qetë dhe e vendosur për të bërë atë çka pëlqen. Amelia tregon jetën e saj mes shkollës dhe kafenes. Shikues të vizionit të pasdites, ju përshëndes. Në këtë pjesë të emisionit jemi zhvendosur në kafenen të Gjoni, që njëhet si kafeneja më unike. Do thoni ju pse kemi ardhur këtu, e po në fakt, për shkak të këtij emërtimi, ne kemi ardhur për të njohur se çfarë ndodh në këtë kafene. Dim se këtu pjesë e stafit janë persona me sindromën Down. Dhe në fakt, kjo kafe që më është servirur është nga Amelia, të cilën unë e kam pranë, dhe është pjesë e këtij stafi ashtu sikur se thash dhe do të na tregojë lidhje me eksperiencën e saj. Amelia, si je? Mirë. Na trego pak tani, si ka nisur kjo angazhim këtu te kjo kafene? Mësoj të pasoj bë kafe dhe më të pasoj davolinë. Si e kam pritur shoqet, shokët e tu? E drogoj. Amelia, sa orë angazhohesh këtu në këtë kafene? Ora 4, pas ditës. 4 orë në ditë? Po. Dhe qëfar bën gjatë ti orare? Me qëfar merresh? Që të merresh? Përgatit kafe. Përgatit kafe. Shpërbej kafe. Të ndimon dikush? Po. Edhe të pasuaj davolinë. Të pëlqen puna që bën Amelia? Po, pëlqen. Çfarë pëlqen më shumë këtu në këtë kafene? Në këtë kafene? Po. Të pëlqen për shembull që takon njerëz të rinj edhe je në kontakt të përditshëm me to? Po. Ke bërë shumë shok këtu? Po. Ka raste kur vinë, sepse duan të të shojnë ti ose duan që atë kafenen t'ja shërbesh ti? Po. Si ndihesh në lidhje me këtë fakt? Të bën të ndihesh mirë? Mirë. Je lumtur? Po. Në lidhje me familjen tënde, si e ka pritur që këtë angazhim që ti ke, ti vjen çdo ditë këtu sikurse më the, çfarë mendimi kanë për këtë fakt? Mirë. Po. Janë dakord? Ja, jam kënaqur. Për sa kohë je këtu? Po, 3 vjet. 3 vjet. Dhe në asnjë moment nuk ke menduar për shembull që zhvendosesh diku tjetër? Jo, jo. Po këtë mundësi që pronarja e këtij lokalit ka dhënë, si e vlerëson? Që të vish çdo ditë tu, të angazhohesh, përkushtohesh? Po. Të pëlqen? Po. Po mirë, do na tregosh pak në lidhje me shkollën, si të ka ecur gjatë kësaj kohe? Shumë mirë. Sa mbarova? Sa e mbarove shkollën dhe me njëherë erdhe këtu në kafene? Po. Në një ditë zakonshme të ndën, qëfar kemi? Kemi shkollën dhe me pas kafene? Po. Dhe më thënë janë dy angazhimit kërësore, ditore që ti bënë. Po. Po me pas me qëfar merresh? Shëtish. Amelia, na trego pak, momentin e parë kur erdhe këtu, qëfar dhije të bëje ti? Dhije të bëje kafe? Nuk e di. Nuk dhije të bëje kafe? Mësova. E mësove këtu, kush të ndihmoi që ta mësosh? Sosa. Ti ishte shërben kafe apo merresh edhe me pije të tjera për t'ia dhënë klientëve në varësi të kërkesave dhe dëshirave të tyre? Të ofro ujë, të ofro kafe. Lën që të festa. Amelia, ka raste kur ti vjen më shumë se 4 orë? Sepse të pëlqen puna që bën këtu? Ere pa 6 orë këtu. Vjen edhe 6 orë? Po. 21 vjeçaria pëlqen të bukurën dhe për mikrofonin e pasdites, ajo thekson dashurinë e madhe që ka për pasarelat. Pasionin e saj, Amelia e ndau edhe me ne përmes kësaj sfilate.
Unë falenderoj për këtë bisedë, Amelia. Shpresoj shumë që kjo punë që bën pëlqet edhe në ditët vazhdim, edhe pse jo të shërbisë një ogur i mbar kjo mundësia që t'ka dhënë ky lokal. Tani do të zhvendosemi në një kënd tjetër për të folur me ideatorin e këti lokali. Ajo është Orada Kita. Orada, na tregoni pak, si nisi kjo nismë, kjo mundësi që ju jepni të rinjve me sindromën Down? Në fakt, ne ofronim mëse shumë ti terapit, edhe kurset e pavarësisë që ishin më shumë të fokusuar në jo njohet me semaforin, disa procese në shtëpi si kuzhina, higjiena vetjake dhe lindje shumë natyrshëm. Ne menduam që okay, pasi këta të rinj janë bërë të pavarur, duan që të dalin edhe në tregun e punës dhe të aftësohen për disa profesione. Dhe një profesion që ishte edhe lehtësisht i mësueshëm, por edhe që mund ta akomodonim në ambientet tona, ishte mësimi kafenes. Si e pritën këto fëmijët edhe të rinjt me sindromën Down këtë mundësi që ju i dhat? Ishte diçka e re. Sigurisht që informacioni në përgjithësi për atë që mund të arrijet nga personat me sindromën Down është i cunguar në vend. Edhe kishte pak merak se sa shumë do akomodoheshin fëmijët të rinjt, disa prej tyre ishin në shkolla, po përveç kafenes vazhdonin shërbimet e tjera, terapjet folur, se zhvillimit, e artit, e muzikës, dhe ishte ai meraku i ngarkesës së ditës, po edhe sa do arrijet, sa rezultat do japi. Me thënë të drejtën, punuam fort për të sensibilizuar vetë familjarët që kjo do ishte një platformë e mirë për të zhvilluar edhe disa aftësi të tjera, jo vetëm proceset e punës, komunikimi, ndërveprimi, njohja me njerëz të rinj. Tani ka pasur raste kur personat me sindromën Down kanë ardhur këtu pasi e morën vesh të mundësi që ju jepnit? Në fakt, kemi pasur shumë të rinj që janë shtuar apo kanë filluar të përfitojnë nga shërbimet tona për shkak të hapjes së kafenes. Pa e kuptuar, hapja e kafenes u bë dhe një platformë promovimi për të rinj që nuk kishin shumë aktivitete apo mundësi për të mbushur ditën. Sa të kënaqur janë këta të rinj kur vinë tek kafeneja më unike, sikur se edhe e quajtë më parë të Johnny? Për ata të rinj, mbi 18 vjeç, ka qenë, ka rritur shumë konfidencën edhe atë knajsin që tani dhe unë, si personat e tjerë madhorë në familje... I ka aftësuar më shumë? Jo vetëm i ka aftësuar, por dhe i ka motivuar. Në momentin kur personat me sindromën Down vinë dhe duan bëhen pjesë të stafit tuaj, fillimisht kalojnë tek një proces që është trajnimi. Po, sigurisht. Ku kujdeset për tonë këtë rast? Ne kemi stafin e terapistëve, ose në rastin e kafenes, kemi persona që kanë përvojë në proceset e punës së një kafeneje, dhe është një trajnim mbikëqyr nga punonjësa sociale dhe psikologu. Po cila ka qenë mosha më e vogël që ka dashur të vi të angazhohet në këtë lokal? Tani ne kemi vendosur një kriter që çdo i ri që do angazhohet te kafeneja duhet të jetë mbi 14 vjeç. Kemi pasur fëmijë më të vegjël që kanë pasur dëshirën që të shërbejnë, sigurisht që kemi nën shoqëri edhe nën kujdes për të dhënë një kënaqësi ja keni më shumë, po patjetër. Por programi ka qenë i dedikuar për të rinj mbi 14 vjeç. Shiko, Jonatani që ka dhe emrin Qendra dhe Kafeneja është nipi tim shoqër 16 vjeç. Në atë kohë dinim shumë pak. Ishim të gëzuar që Johnny të mbjetonte. Nuk mendonim as edukim dhe as punësim. Në 3-4 vitet e para të jetës së Johnit, nga i gjithë informacionet që morëm dhe kur pam se çfarë diskutojnë në Perëndim, dhe një nga ato ishte punësimi, u kthye në ëndër dhe në një qëllim në vetvete që Qendra do prandaj dhe moto jonë është zbulojmë gjyrat e jetës fshehur pas një kromozomi shtesë. Ne vendosëm që do gjejmë potencialin, do ta zbulojmë, do ta zhvillojmë dhe do t'i bëjmë të pavarur për veten e tyre dhe të aftë për tregun e punës, kështu që është një ëndër mbi 10 vjeçare.
sa është numri i personave me sindromën Down që kanë ardhur këtu tek Gjoni, nëse keni bërë një kalkulim prej vitesh? Në fakt, në databazën tonë, kemi mbi 80 fëmijë dhe të rinj me sindromën Down që kanë marrë shërbimet në qendër Gjonatan. Kemi pasur rreth 20-25 të rinj që janë angazhuar në proceset e kafenes. Po flasim nga 2017 kur platforma u hap edhe deri sot. Pak momenti kur ju shikoni një progres tek personat me sindromën Down, kaloni tek procesi i punësimit të tyre apo jo? Po, sa persona keni punësuar deri tani? Në fakt, që ka përfituar nga një paket punësimi me kohë të plotë, kemi pasur një të rinj. Ndërkohë kemi pasur thash mbi 20 të rinj që kanë qenë të angazhuar part-time dhe me programe të dedikuara me procese të profilizuara sipas vlerësimit të ekipit dhe individual të rinjut. Për familjarët e personave me sindromën Down që vinë këtu edhe angazhohen, që mendim kanë ato për fëmijët e tyre? Çdo prind ndërron, dëshiron, përpiqet për më të mirën për fëmijën e vet. Edhe është sfiduese. Ndonjëherë ne, unë jam nën vet, ndonjëherë ne prindrit, nga që nuk kënaqemi kollaj, shpesh i intimidojmë fëmijët në përpjekjet e tyre, ndonjëherë i inkurajojmë edhe i nxisim. Prindit e fëmijëve tanë nuk bëjnë asnjë lloj diference nga çdo prind tjetër. Po na tregoni në lidhje me reagimet, në lidhje me përshtypjet e para të klientëve kur kanë ardhur te Gjoni dhe kanë parë një shërbim unik. Si ka qenë? Në fakt, ti themi gjërat ashtu siç janë. Ne jemi një popull shumë i dashur, edhe me zemër shumë të butë. Ne kemi parë një lloj mbështetje edhe nga ndjekësit në media tona sociale, por veçanërisht nga klientët që kanë ardhur janë ulur në kafene. Një lloj mbështetje, gëzimi, kënaqësie të madhe në momentin që vinte i riu me sindromën Down dhe shërbente. Një lloj zhgënjimi kur nuk gjeni ndonjë nga të rinjtë, se sigurisht kishte orare të ditës që ndoshta nuk kishte prezent një të rinj me sindromën Down në kafene dhe vini dhe me orare, në momentin kur personat me sindromën Down ishin në orarin e punës, donin të vinin pikërisht atje. Donin të vinin në orarin, donin patjetër që kafeneja të shërbejnë nga Besi apo Amelia apo Andi apo tjetri, sidomos po ta kishin njohur për të parë. Suporti ka qenë jashtëzakonshëm. Ju keni një person që e keni punësuar dhe e keni bërë pjesë të stafit tuaj. Në momentin kur ju i keni dhënë pagën e parë të tij, ju vetë personalisht çfarë keni ndier? Ka qenë shumë kënaqësi, jo vetëm në momentin e dhënjes së pagës, se këto gjëra tani ndodhin me transakcione bankare. Kur ja komunikuat se ju do të kaloni me pagë dhe do të jeni tamam një në fakt, punonjës në këtë staf? Dua të ndaj, ndodhi diçka shumë interesante në momentin që e punësuam, Besi ka qenë i punësuar ju një parë. Besi, në momentin që filloi punë, kafenen e parë, ka ardhur bashkë me mamin dhe me gjyshin. Dhe gjyshi ka qenë i përlotur edhe shumë i prekur që nipi kishte filluar punë dhe po ja shërbente vetë kafën. Punësimi i Besit ka pasur një impakt të jashtëzakonshëm. Ka thyer çdo dyshim dhe skepticizëm tek prindrit e tjerë që ndoshta ky trajnim jo domosdoshmërisht do rezultonte i suksesshëm. Ishte frymëzim për familjen e vet, për familjet e tjera dhe për shumë të rinj. Thyeu shumë tabu. Sigurisht kemi pasur dhe komente jo të pëlqyeshme. Komente po bëni se vap, mund të them me konfidencë. Arsyeja pse Besi u punësua është sepse në fund të trajnimit Besi zotëronte shumë mirë proceset e punës në kafene. Tani mendoni se kjo iniciativë juaja ka ndryshuar edhe mendimin e qytetarëve këtu, jo vetëm kryeqytet, por edhe ndoshta që kanë ardhur nga qytetet e tjera, sikur ka ndryshuar mentalitetin. E keni këtë perceptim? Besojmë që po. Në fakt, në të gjitha këto vite, me gjithë aktivitetet sensibilizuese, ka një ndryshim në ndërgjegjësimin e komunitetit. Keni një thirrje për gjithë ata që kanë dëshirë dhe të vinë bëhen pjesë e kafenes suaj te Gjoni? Nxirrini fëmijët nga shtëpia sa më shumë
ne kemi derën hapur. Shpreha jonë edhe moto jonë e 2020-s ka qenë kemi gjithmonë vend dhe për një fëmijë më shumë. Unë të falenderoj shumë për këtë intervistë. Faleminderit që ndave eksperiencën tënde fillimisht dhe pastaj të gjithë personave me sindromën Down që kanë ardhur këtu. Edhe janë bërë pjesë, madje kanë përfunduar edhe si pjesë e stafit tuaj. Faleminderit shumë. Faleminderit ju për kohën edhe intervistën. Dhe për mos të humbur asnjë emision nga Visioni i pasdites, ju ftoj të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus duke bërë subscribe këtu.